Ka ngjallur ndinja të thellë në të gjithë vendin çështja e Jakobit, rinocerontit i cili ngordhi nga uria dhe lodhja në kopshin zoologjik të Pont-Scorff në Francë. Rinoceronti ngordhi në 31 dhjetor, por vetëm këtë javë u publikuan rezultatet e autopsisë të kryer nga një shoqatë për mbrojtjen e kafshëve. Në bazë të rezultateve rezulton se Jakob ka gjetur vdekjen për shkak të keq ushqyerjes. Për shkak të disa dëmtimeve në gojë, të cilat nuk e lejonin të ushqejë mirë. Shoqata për mbrojtjen e kafshëve e kishte bler prej pak kohësh kopshin zoologjik në tentativë për të shpëtuar dhe 560 kafshë që ndodheshin atë.